mbështetje mish, sot të flasim për produktet e ngrira, për jetgjatësinë e tyre dhe për vlerat. Jam këtu me Silva Mana, e cila është konsulente e sistemeve të integruara. Përshëndetje Silva. Çfarë janë sistemet e integruara? Përshëndetje. Në radhë të parë ju falenderoj për ftesën. Atëherë, sistemet e integruara janë një zër sistemesh, të cilët lidhin sistemin e sigurisë ushqimore, sistemin e sigurisë teknike në punë dhe sistemin e privacy, qanë rregullore evropiane. Në Shqipëri jemi për 3 vjetësh për sistemin e sigurisë ushqimore, I cili ka hyrë si ligj në vitin 2008. Flasim pak për produktet e ngrira, për t'ju dhënë ambisave një ide se si mund t'i ruajnë ato, sa kohë mund të zgjasin produktet e ngrira dhe cilat janë ato produktet e cilat mund të jetojnë më gjatë se të tjerat. Çfarë mund të këshillojmë? Mund të këshillojmë në radhë të parë që mund të ngrim çdo lloj produkti, si shtazor dhe jo shtazor. Çdo gjë mbaret normalisht nga etiketa e atij produktit, por mund të kemi edhe produkte pa etiketa. Për shembull, mund të marrim mishin e freskët ose peshkun e freskët. Normalisht kanë një sër procesesh, të cilat hyn edhe në pjesën e kuzhinës. Çfarë është? Peshku duhet hapur, duhet pastruar, duhet të hequr të gjithë pjesët e brendshme dhe më pas të lidhet në një pelikula dhe të normalisht duke pasur gjithë garancinë e këtij frigoriferi që mos të kemi shkrirje ose kristalizime ujin I cili ngrin, ne mund të kemi një gjatësi të cilët mund të variojë deri në 90 ditë, 60 ditë. Varet gjithmonë nga luhatjet dhe të tensionit ose të hikjen e dritave. Në atë moment, edhe pse flasim në prakticitet, ne duhet kuptojmë që ato produkt duhet ta shkrim dhe jo në temperaturë ambienti, por duhet ta shkrim 24 orë përpara në frigorifer dhe më pas ta konsumojmë. Nëse kemi një pajisje të mirë pra ju po thoni, atëherë çdo produkt mund të ruhet në ngrirje dhe do të ketë të njëjtat vlera përsëri pasi të shkrihet. Atëherë, kemi dy versione specifike. Çfarë do të thotë? Normalisht ne po flasim për ambisat e shtëpisë, po flasim. Dhe në këtë rast, vlerat specifike nuk do jenë të njëjta duke I ngrirë, quhen organoleptiket, do të shija, era, nuk do jenë të njëjta siç duhet të jenë në restorant. Çfarë do të thotë? Restoranti ka një pajisje dhe duhet të ketë një pajisje më specifike, që quhet abatitor, I cili kjo pajisje, ky mjet, shërben për ruajtjen e vlerës së cilësisë së ushqimit, jo vetëm të sigurisë. Flasim këtu për çfarë lloj produkti, për shembull marrim konkretisht disa lloje perimesh të ndryshme. Atëherë, për të ngrirë perimet është një proces pak I vështirë, sepse normalisht duke qenë perimet, në momentin që mbarti në ujin, perimet nuk kanë një gjatësi. Perimet kanë, duhet kënë disa faza, proceset të cilët duhet të pastrohen me leck të thatë, duhet të futen në qeset e tyre ose në të specifike për perimet dhe mund t'i fusim në ngrirje. Që është shelf life? Okay, atëherë, shelf life është një formë teknike e cila është përshkruan intervalin kohor të jetë gjatësisë një produkti dhe të cilësisë të këtij produkti. Çfarë do të thotë? Vjen nga anglishtja dhe quhet si themi, po ta përkthej në prakticitet, rafti I jetës ose ruajtja e jetës të atij produkti. Cilat do të ishin disa këshilla që ju do të jepni të konsumatorëve? Atëherë konsumatorëve unë doja të jepja këshillat që mos të kemi shumë dezinformacion, sepse dezinformacioni parë vjen nga ideja e një produkti të cilit të gjithë e quajmë bio. Bio është një produkt I certifikuar, të cilit ka pasur një gjurmëshmëri, një proces pa adiktiv, pa fitosanitar ose natural, të cilët kanë një kosto më të lartë. Organike është diçka që është rritur në tokë, shëritur tek baqja babait dhe xhaxhait, e marrim, aty është diçka që nuk e kemi dhënë pesticide, nuk është diçka që e kemi bërë vetë. Por, nëse ne mendojmë ta shesim, atëherë duhet të bëjmë analizat, duhet të kemi një përgjegjësi për atë që po bëjmë. Konsumatorët duhet të them që duhet informohet, duhet të lexojë etiketat. Ka të bëjë shumë edhe komunikimi midis biznesit dhe konsumatorit. Dhe nuk shohë çdo gjë në denoncim, se po pam pastaj normalisht abuzim
helmim, procese më të mëdhaja, normalisht është ekziston abuzimi, por konsumatori duhet kuptoj atë që shikon, duhet ta komunikoj. Ndodh shpeshherë që shiten produkte me një skadencë të afërt nëpër supermarkete. Dhe lihen në një raft që janë me ulje çmimi. Ndodh në gjithë botën. Ti je koshente që ai produkt po skadon. Dhe normalisht tjetër produkt do e marrësh me një çmim më të ulët por do e konsumosh më shpejt. Quhet proces biznesi, marketingu. Ndodh shpeshherë që ne shikojmë në rafte oriz, makarona të thata, të cilët të preferuar për të konsumuar. Dhe ajo tjetra që këshilloj ke konsumatorët është që ku shikoni një ushqimore, supermarket, të papastër. Dhe sikur se jeni në shpinë tuaj, nëse një shpinë nuk e keni të pastër, dhe ju vjen një mik, e një taj gjë është, a një mik nuk do ju marri kafën. Është e marrë në aspektin më praktik për ta kuptuar këtë gjë. Silvana, të falenderoj për të gjitha këshillat e tua. Ju falenderoj ju.